përshëndetje miq të dashur bashkëdhetar, siç e shihni jemi akoma duar në makinë për një rrugëtim të gjatë drejt Bostonit ku do të zhvillohet një aktivitet i gjerë që ne do ta ndjekim në një mision të veçantë. Kështu që miq, duke qenë se në këtë udhëtim ne do të jemi së bashku me një nga artistët e njohur siç është kineasti dhe regjizori Bojar Alimani, menduam të zhvillojmë një bashkëbisedim të gjerë rreth jetës së tij artistike, por dhe personale. Kështu që miq, ne do të krijojmë një ambient të ngrohtë për të mos e kuptuar që ai po intervistohet edhe ne po mbledhim të gjithçka nga jeta e tij. Kështu që miq, neve ndjekim të gjithë këtë intervistë bashkëbisedim dhe këtë udhëtim. Nisemi kështu drejt Bostonit, po më parë marrim regjisorin Bojar Alimani. Gjergji 5 minuta vla, se po zbesi ishte në besa. Po mos e nxito, po thëm në bere. Po jo bre, si e? Po jo bre. Si kalove? Po mirë më, Gjergji, qak në kalon ditë. Ditë e zakonshme, ditë pushim, jemi nisur. Ore, të shikoj vetëm pikturë. Po kam, kote fundin kam nisur pak të pikturë, kote fundin. Ama nuk e kam ditur që pikturoje. Po kam bërë shkollë, kam bërë 4 vjetë lice. Ta shi para shkollë, fëmiri. Që në fëmiri kam qenë në këto rrethet e pikturës, në shpi të pionerëve dhe aty kam marrë pjesë edhe në kam marrë pjesë në koreografi. Çfarë? Po. Pas kam pasur koleg. Po, më ke gjë koleg, po atë nuk kam patur këtë peshë. Kam qenë kështu si të gjithë fëmijët shqiptar. Si të gjithë fëmijët shqiptar kemi qenë. Që kanë qenë kështu të dobët edhe të ashtu. Po, pastaj kam marrë pjesë edhe në këto, kam qenë i shumë organizuar në shumë kështu, në shumë departamente le të themi, në shumë rrethe, thosh na tërë rrethi i vallës, rrethi i dramaturgjisë. Siç kemi bërë të gjithë që gjenim vend. Me sa duket, gjenim vetë. Me sa duket, po, kam patur kam i jepja vetes më shumë kohë këtyre gjërave të artit se sa mësimeve. Kështu që letërsinë kam dashur shumë. Kështu që jam pak, po kam shkruar, kam shkruar, me artime kam qenë njësh. Që në atë kohë, domethënë madje arsyeja pse un jam marr me skenar, me dramaturgji apo edhe me regji, është sepse një zyshe ime, Picassi, që kur isha në vitet e dytë të liceut artistik, u kishte shkuar për pikturë, Picassi talentin tim për letërsi. Dhe më tha që ti duhet të vazhdosh këtej, sepse me sa duket, si pas me e më i talentuar këtu, se sa në pikturë. Edhe me sa duket, ndoshta kishte të drejtë. Edhe unë pasaj ju vura aktrimit, regjis, nga që dhe shkruaja, skenareve. Nga kushu për dhe atje? Mua më ka ndimuar një aktor, pyetje me vënd, sepse nuk më ka bërë njeri këtë pyetje në biseda me miqë dhe me shokë. Ka qenë një aktor i cili i njohë relativisht në ato vite i ri, quhet Leka Sefla, tash ti është në Gjermani, bashkë me një mikun e vet të tij, Sokol Saraç, një aktor të rinj, të marrë nga Piromani teatrin popullon atko teatri kombëtar sot, edhe ata më kanë përgatitur. Pra jo figura të mëdha, këta dy aktorë kushtuan domosdoshmë, kushtuan shumë, kushtuan shumë me mua dhe e ndjej vetëm me fat sepse ndoshta ndonjë aktor më i famshëm nga këta të famshmit, ndoshta do vetëm do më kishte parë një herë, dy herë, kurse ata më punonin me mua vazhdimisht. Unë ikja nga Fieri, merja trenin, të shtunë të djelë, çdo javë, në atë periudhë, në 1988, muaj, maj, qershor shkoja në Tiranë, qëndroja në Tiranë, dy ditë ata më përgatisin, dhe kjo ndodhte çdo javë, deri ditën e konkursit. Kam dalë mirë. Kam dalë shumë mirë. Po këta çfarë mendimi kish se filloi sa të diem, derisa merr rrugën, derisa piqesh, rregullohesh. Un diem krenar jo vetëm shikoni brumë. Po ta thoshë ta shprehna po gjithmonë. Un diem krenar jo vetëm kur hyra në shkollë, në akademinë e artit, në institutin e lartë artëve, por vitën vonë, sidomos kur unë u bëra regjisor,
edhe po më dëgjoj pak më shumë emrin, atëherë unë ndjen shumë krenar. Uroj që të kem fatin vërtet, ta them, që të kem fatin që ti marr në ndonjë film timin, sepse janë aktorë që unë çmoj, po janë aktorë që unë çmoj dhe unë ditë jam mirënjohës. Por ti e di që këto largësitë dhe këto produksione gjithmonë sidomos këtu ne të shpërndarë në gjithë botën të hedhur sande këtej, kështu që megjithatë gjithmonë ka një shpresë edhe një ditë tjetër që vjen. Kështu që mendoj që që do të jetë për shkakun për Noli Film Festival. Sokol Saraxhi kishte bërë një film Bardezi të bërë nga Llazi Sërboj pa publikuar, kush e solli dorën tinë, është 15 minuta material. Bardezi, që material shumë i mirë, shpresoj që nëse bëhet prapë Noli për vitin e dytë, për vitin tjetër ta kemi si përshëndetje dhe si një homazh për artistët shqiptar që nuk janë më. Çdo festival këtë e bën. Nëse mos i zgjuk, mos themi. Po themi në përgjithësi. Nëse këto janë ide janë kështu. Po ëndrat vinë dhe bëjnë atë gjërat. Kur fillon e para fillojnë në ëndrat, pastaj po patjetër, patjetër. Rregullohet. Ose thua nuk do mundemi ta bëjmë këtë vit, por vitin tjetër mund ta vinë një format ndryshe. Me pjekur, me regulluar. Po mirë, për kur vajte aty pasaj në kë kishen komision aty? Ka qenë komision Dimitër Pecani, që u bë pedagogu im vitit e erdi. Po, është në Paris. Ka qenë Arben Imami, ka qenë Magjush Furgjiu. Djesë pastë. Djesë pastë. Ka qenë Dimitër Gjovani. Në mos ka bërë ka qenë Patos Hadjiraj. Në qatë vite? Në 1988. Kam një foto nga ato ditë konkursit. Me dy shokët mi që konkuronin për pikturë në Tira. Po është një foto që është në ditë e konkursit. E shikoj, kam qenë të mersisht i dopë djeri. Shumë i dopë. Po, da, shu kam qenë unë 50 kile, sleviza vite. 50 kile, 53, 52. E shikoj në një sërba fotografi. Po, në basa kohëve dinin pasaj këto përgjigje dhe më dhe? Pas dy javësh, po vjen një shoku im dhe më takoj në fjetë. Më doli pa e lisa? Jo, kishin nda lisa dhe një shoku im kishte qenë në Tiranë, si duket. Se nuk ishte si sot që të njoftojnë, nuk ishte e-maili, nuk ishte flasin për vitin e lartë. E marvesh. 88 edhe më thot që në ato gjiron që bëje në fjerë, më takon Gon Rushiti, a i kishte fituar për piktur, shoki klasës ti me i liceu, më tha ke fituar, më tha mu se pash emrin të në list. A i doja, ishte ditë shtunë, i them nënës time, shkëthem, ishte i them nënës, babi nuk ishte, si ishte në punë punonte, me këto puset e naftës edhe bërinte disa ditë, mi vinde një në shpi, ishte me turne, për i tash nënës njënës e do njësëm Tirata, shikoj me sytë e mi. Mora trenin, po kam shkuar, e kam pare dhe ka që ishte. Një kënajsi që më lëshua, të njëtë kënajsi gjerë që kam dje dhe vazhdoj të ndje kur qmojmë për festival e filmit. Kur ti merë një qmim edhe ka një boshësi pastaj. Është të me fitu një ndeshje, ku ti shënon gol. Edhe ka një kënajsi pastaj, një qetësi, një... Kështu jam dje atë kërë. Po kur fillove shkollën pastaj? Falu, vazhdoja punoja. Isha, po, punoja dizinjator në një se kisha mbaru për pikturë në një sektor nafte mbi Ballsh. Nga Patosi, po, punoja në... E shafër Ballsh, s'kam qenë ndonjë. Po, është shumë afër, po, shumë afër me këto autobuzet e punëtorëve shkonin me turne. Vije aty... Po, shkoj edhe këthesha mas dite. Shkoj edhe në punë. Po, u përgatita gjatë kohës që punoja. Familia kishte nevojë për mua. Po kur i the babait ndjes past. Po u gëzua, por ai mendonte që tashti unë do të ikja, domethënë familja unë do të ikte një rrogë nga shtëpia. Po do të kaj por do paguante. Do largohesh edhe një fëmijë. Edhe do largohesh edhe një fëmijë, po edhe ishin të gjëra ekonomike, duhet të paguaj. Motra ime ishte martuar, kështu që po duhet të paguaj. Kështu që çdo vit, çdo muaj duhet të dërgoheshin lekë. Për mua ndaj unë jam shumë mirënjohës prindërve të mi, sepse kanë hequr kafshatën e tyre për të më studiuar, për që unë të studiuar dhe të bëjmë kjo që janë sot. Që që këtë gjërit nuk mund ta shtu shkolla. Edhe në qa vitë në Barobi pas e shkolla? Në 92-shin. Në 92-shin? Po tjetër aventur, Shqipëria kështë ndryshuar. As mund ta imaginoj, ta mendoje me pas. Shqipëria kështë ndryshuar. Sidomos artë njërë tiknin. Pësovi një. Kështë njërë tiknin, ishte break sodi në 91-shin. Ne u katë ndisim gjusë me klasës, ishim si këto ekipi i komptares ku shkonde jashtë për të bërë ndeshje, kërkonin emigrant shqiptarë që të plotësonin ekipin se ikni, nuk doni të rrinin. Kështu që ne u katë ndisim, do me thënë, në kurs, nga 12 veta, kishim betur 5-6 veta, por unë vendosa të mbaroj shkollën, të diplomoj, mos t'i iki, edhe sa u diplomova në Qershor,
të 92 të më kartë në korrik amiku, 14 korrik amiku në Greqi. E ke iku në Greqi, do me dhe nuk e pate në mendi kur filluan ato... Fare, fare, nuk pate ndërmën... Në korrik që ikën me masivitetu, a edhe pruapën ato ambasadet... Jo, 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 edhe në ambasadet nuk kam lëvizu, nuk e kishe në mendi, asme eksodin në nuk të shkonte në mendi. Jo, as me eksodin e gushtit të 91-shit, prapë që ikën ato, ju bëja jo, në barja Brindisi, ju bëja me ato stadiumet, ai problema. Unë vendosa që duhet të diplomohem, unë duhet të mbaroj shkollën. Unë këtë gjë që e kam nisur duhet të mbaroj. Gjë më e mirë që bëre. Dhe pastaj duhet të shoh çfarë do bëj. Dhe erdhi 92-shi, u diplomova dhe thash nuk kam më vend këtu. Vendi ishte në kaos total, horizontet të zeza. Thash duhet të iki. Dhe gjëja më e mundshme që bëhej për si tikun atko ishte rruga prapa malit, domethënë tecin këmbë dilën Greqi. Si çikën të gjithë, po ishte në mod dikja atje. Po mirë që ti. Po në mod domethënë ishte nevojë, kuptohet. Të shtyve që ti ikje, sepse duheshin të punojë të nxjerrin para, apo thënë që do vetë dhe do t'i drejtohem zanatit tim ose jo, nuk e mendoja, e vetja gjë që nuk mendoja në atko ishte profesioni. Unë kisha mbaruar një shkollë, isha diplomuar për regjisor, por unë dhe familja ime kishim nevojë për paratë. Kishim nevojë për lekë. Mos haroj që gjithashtu në 92-shin kushtet sociale isha i fejuar atë kohë, isha i fejuar me teftën. Domethënë keni qenë kemi qenë 191 me teftën. Keni qenë student bash. Cilindar do? Jo. Po sa jeni në plakur bre? Kohë gjatë. Një pyetje të huajt më kanë thënë, sa vjet ke martuar? Po kam 20 vjet. Kaq shumë. Mëmë për mua 34. Po ti 34. Pse shikojnë me këtë sy? Mendo sa ndarë dhe si do përshtypje. Është sot. Shikoj shumë çifte në të shqiptare, emigracioni ka thyer, i ka dërmuar. Për ca të tjerë ka qenë një sprovë fortë e marrëdhënies, e dashurisë edhe e respektit. Është një sprovë e madhe emigracioni. Emigracioni o të thyen o të bashkon për gjithmonë. Po mirë, tash ti duke qenë afër Fierit dhe edhe Berati. Po. Kjo të nxitovi se ishin afër edhe zoti linje leka të rrugëve. Jo. Është ti apo tefta ishte kush? Jo, s'ka qenë. Kush shau dia? Ka qenë kredit rastore, ka qenë. Rasti që ishin ato mbrëmje të vazhdim. Mund të këto nga mund të ishte edhe nga Korça, mund të ishte edhe nga Gjirokastra, mund të ishte nga Tirana. Jo, s'kisha fare domethënë. Ëh, drejtimi qelloi që ishte apo që ishte. Po sa mirë, sa xhove lek. Ishte kjo që ishte dhe po e vërtet. Sa xhove lek. Se kur të çmoti thoshim flesh, ku do vesh marrësh nëse ti? Ande, do ti bësh lek atë rrota. Rrota se do vesh të marr. Jo, ishte kështu dhe kemi qat teftari erdhi pastaj në 93-shin, 8 muaj më pas kur unë kisha ikur në Greqi. Ku ishe në Athinë direkt vajte? S'vajte vetë. Jo, kam qenë në Agrinjo. Të priste dikush, në ato vite s'ka pasur shumë. Nuk të priste asnjërin. Kam qenë në Agrinjo, i merrem mend të diplomuar bashkë me një shok, i sot ndodhet në Londër. Kemi mbledhur duhan për një 10 ditë. Kemi bërë lek që të blejmë rroba për të blerë këpucë, për të blerë gjëra. Edhe për të ikur për në Athinë. Domethënë kishim nevojë imediate që në atë kohë që shkuam për të punuar, për të jetuar. Po. Unë gjithkohon nuk më duket sporti jeta ime. Në kuptimin që gjithmonë jam përpjekur të punoj, të bëj një punë me cilën të ushqeja. Edhe këtë e vazhdoj akoma edhe sot. Po mirë, piktura atje tu. Jo. Dha mundësia për. Jo, nuk isha as i lidhje deri nga 92-shi deri besoj në 95-ën, kur unë gjeta në Athinë një punë dhe ai pronari im më gjeti disa klientë që cilnin disa gjëra me porosi, peizazhe kurësisht të mëdha. Po shumë me ikonat me këto se ata kanë qenë shumë. Atë kam mësuar në 97-98-ën, ajo më ka sjell disa të ardhur ajo të mëdha. Sepse fillova të bëja dhe të shihnim me gdhendje. Jo, gdhendje se çka punuan në artistë. Edhe ai ishte art shumë i bukur. 5 orë. Ai ishte art i jashtëzakonshëm, unë kam. Sa një ansambël. Unë kam shumë zili. Njerëzit që punojnë drurin shumë. Marrëdhënia me drurin është shumë e veçantë. Unë ndjehem me ikonat, kur i prek ikonat, kur prek drurin, kur e godas, kur e trokas. Ka një lloj tingulli. Është një marrëdhënie shumë e çuditshme kjo, dhe e pashpjegueshme për njerëzit e zakonshëm. Në krahasim me pikturën klasike, dhe ikonografin bizantine. Pastaj filluan aty të realizojnë se ishte për kohën, ishte jashtëzakonisht e madhe. Po edhe ti ke provuar patjetër. Po pra, isha në Greqi. Jo, unë kisha mundësi ti për jashtë, kam qenë jashtë para, domethënë, demokracisë, po kur erdhi demokracia asnjë s'kam dashur të iknja. Të qëndronja, shumë veta në qëndroni. Edhe nga ta që sponsorizoni Kastile. Edhe të vindu dhe asambli juaj, binde gjysëm. Unë kam qenë në Francë. Vete soferi dhe ti këthe. Kur kemi qenë pasaj në Francë, kur jemi këthyër pasaj e pash vështirë, nuk e di pse në, edhe gjithë familjen e kisha ande,
në Greqi dhe thash po zgjidh të rinë të kthej me i vetë aty në konsulat ju them ore me të një vizë sa dori sa i që djalë i ri a i sa ne dhe vinte në çdo aktivitet a i ambasadori konsuli ata na njifnin atje dhe më thot ma sa e do më thamë a sa të vetë ato qëtë soj të rrë të thash unë e këshën me në të rinja edhe këtë bera e nuk u ktheva me pas ta erda dhe nda një ndonja 8 muaj u shkove në Selenik? U ktheva Selenik sa tu i kisha gjithë e pa ishim afër Korçës kishim ndonja aktivitet shkëputesh po Selaniku ne kishim më mirë ne por kjo ishte ajo që filluam ne po unë kam fjallën në atë periudhë filluam po beshe zhurëm kur fillojnë të realizojshë një film shqiptar shqiptar o grek histori greke njohje dashurie si mund të kënë qenë si që ishte dhe ajo kush dashuria nga erdhi nga la birta po makria po ajo është e vonë ishte vonë po nuk ka marr pjesë si asistent në filmin e parë që është bërë pikërisht tash kur bëhet u bë gjithë ajo zhurmë në atë periudhë me atë film mendo tash si ka qenë më përpara po 95-ën un kam një orë asisht 90-tor të 95-s një shokum tim i cili më kontaktoi me dy regjisorë të cilët po përgatisnin një film të parë greko-shqiptare të themi si që e shajti? Që e Miru Papshin dhe kështu i ka edhe në greqisht kështu është po e kam parë Miru Papshin e kam parë po është me cilësi të dobet edhe po sepse ka vite është prodhimi 97-ës dhe këta më pasi kam kontaktuar dy herë me këta më ofruan që t'jem asistent regjizor kjo është e kontakti imi parë kjo është e po si e njojte atë si e njojte regjizorin që u bere aparasishe ata kërkonin për përkthyes ose për no, ata kërkonin shqiptar. Kryesisht kërkonin aktor. E kuptoj. Shqiptar. Dhe vemi njëri pas tjetrit vinin me radhë aty tek ajo shtëpi e tyre që kishin dhe si studio, ata xhironin, fotografonin si audicion. E bënin audicionin atë. Dhe duke më pyetur mua sigurisht që pa unë s'kisha lidhje me aktrimin, por kisha të tjera kam marrë për regjizuar. Nëse do bëja xhi mos ishte do thosha unë bëja xhi. Po jo nuk kishte lidhje kjo gjë. Edhe një herë dhe dy herë dhe pastaj më thanë që ne duam të ofrojmë ti është regjizor, asistent regjizor. Kjo është. Kur të thonë çfarë? Asistent regjizor, po sigurisht se gjë e madhe. Edhe mbas një ishte një gjë të shkollës tim. Ishte një gjë e madhe. Flasim, un isha diplomuar në 92-shin dhe kjo ndodh në 95. Në 10-tor të 95-s. Vite intensive të mia ndërkohë me punë, me punë zakonshme, me arrime ëndrash, me gjëra, sepse produksioni filloi në 96-ën, po në 10-tor të 95-s më është bërë mua kjo ofertë. Ka qenë, domethënë, merrem mend lash punën, e lash atë punën që punoja. Tash do i edhe do mora me atë për një vit e gjysmë për dy vjet gati me këtë. Kur pash pasaj edhe xhirimet, domethënë kur mora pjesë në xhirim, se un punova shumë fort, njëri prej tyre i ka thënë një moment bashkëshorë të stime Teftës që ne e shtrydhëm bujarin si limoni, por nga kjo shtrydhje ai ka dalë fituar. Edhe nuk e harrojmë edhe sot atë shprehje. Që do thotë e gjithë kjo punë imja e jashtëzakonshme. E pa paguar, do më thënë, në raport me leket që ka marrë e tjerë e tjerë, mua mu bëj një përvoj një eksperiencë e jashtëzakonshme. Mua më ndihmoi shumë në vitet që erdhen, sepse e unë me të parë çfarë ishte xhirimi, kam thënë, ok, unë këtë punë duhet të bëj një jetën time, me këtë do merë. Dhe vendosa që profesioni im të ishte kinemaja. Që në 96. Po, si shikojë mënyrën e të punuari se teatrin e kanë pasur mirë ata. Po edhe kinematografin e kishin shumë lart. Mirë, e dim pak gjëra. Jo, po edhe shumë lart jo se po kishin. Jo, unë besoj që e kishin lart kinematografin. E kishin, e kishin. Mos haro që në atë kohë punonte dhe kishte edhe më përpara Teos Angelopoulos i tyre, që ishte një regjisor i njohur në gjithë botën, një nga 5-8 kinemas të gjithë botën. Unë kam takuar edhe personalisht, por dua të them që ishte kjo lloj kinemaje dhe pas 97-s kur doli ky prodhim filmi dhe ku mori çmimin e parë në festivalin kombëtar grek të Selanikut, ku dhe Kadir Roshi dhe Margareta Xhepa u nderuan me çmim. Se ishin pjesë honorifik. Po, ishin dy aktorë që erdhën nga Shqipëria, përveç aktorëve të tjerë shqiptar, që u nderuan për arsye të karrierës së tyre të gjatë dhe Greqia i respektoi. Për të takuar atë që do të shes veturën, ikën me natë, ti pa flie. Urdo, likon, ti edhe qumë që të të dormisë. Të pedhja, o fuat, o sokol, e gripnisen? Në fjerë, ka nikur. Eku në pajë së fjerë, në të një këtë maksi.
Το Kindler υπερβάλλεται. Έχω φύγει δουλειά τώρα. Μισή ώρα πίσω. Εντάξει. Τα κόρτ. Και εγώ θα πάω μια βόλτα κάτω στην πόλη. Μπορείς. Dhe Greqia i respektoj. Do më thënë, kinemaja greke i u dha një çmim nderi të dyve. Janë ngritur në skenë, unë kam dalë, kam përkthyer. Dhe kjo ishte një fest shumë e madhe dhe si thua, ishte qeshia mbi tort. Që mua më pëlqeu e gjithë procesi, akoma dhe festivali, do më thënë, që ti bën një punë, e nis nga ideja dhe kur orëzon në një festival të madh ku pëlqejet, ku kritika flet e tjere tjere. Kjo ka qenë hyrja ime dhe kjo ka qenë porta ime parë që unë hyra në këtë univers të kinemas. Nga i gjithë kjo, kush të bënd të përshtypje ose të bënd të nërën që? Sa aty more një përvoj të madhe, se kishe provuar, këte nda student kishe i... Fare, nuk kisha si lidi me kinemas. Cila ishe ajo që të bënd, aty përshamë që gjete një teknik, atmosfera. Se ti nga shkolla kishe marrë atë... Asi nuk kam qenë asin gjerim në Shqipëri, as nga kino studios, as fare. Nga ato që kishe marrë nga shkolla? Ato më vleni shumë përsa i përket punës me aktorin. Që është bazike, është kockore. Ju si regjizor, kishit mjeshtri aktorin? Sigurisht. E bënim dhe ishim shumë të mirë sësa aktorët. Po. Ishim shumë të mirë sësa aktorët. Besoj që klasat tona kanë zirë, klasat e regjiz kanë zirë aktor shumë të mirë. Po, kur mbaroj kjo film? Më falë, të them diqka, aktor shumë të mirë shqiptar kanë baru regji. Janë diplomuar për regjiz, jo për aktor. Po, kur mbarove filmin që thes, stop, do mere me këtë punë. Nuk e kështë e menduar që duheshin të ardhura, duheshin në përsis. Si mund të abenje këtë një? Po, kjo punë nga bëhet nga të qmëdhuri. Nga e mendove përshin. Nga të qmëdhuri. Kjo punë nuk bëhet nga njerës normal. Kush ishte pasaj? Sa po kishte lindur vajza në atë kohë, mere me mëndë. Gruaja pa punë, unë lash punën, me i fëmijë të bogën, me i foshën të sa fëmijë. Kjo është e vërtetë. Pase si erdhën gjerët? Pase filluat kërkoja punë, gjitha punë si rekuizitirë në i teatër, pas taj shkrova skenarën e filmit tim të partë të shkurtër, Katoj, cilin kemi argjuar familjarisht, gjithë qa kishim bledhur lek dhe shpisë, të gjitha, për një film 13 minuta. Ja bleti para që i ronë pasaj? Besoj ja bleti, unë gjithmonë mendoj që ja bleti. Ja bleti sepse, po themi gjë për shumë, bashkëpunimi me një kompozitor shumë të madhë grek, i cili shkruajti muzikë në filmit, quhet Stavros Xarchakos, është një emblem në Greqi, dhe a i shkruajti muzikë në filmit, kretë fri, pale, nuk mori asin lek. Edhe filmi u nderua me çmimin... Skenarin kushe? Vetë unë e kam shkruajti. Një film për emigracionin, po mori në festivalin e dramës në Greqi, në drama International Film Festival, mori në qëmimin e filmit më të mirë Balkanit. Dhe kjo është një spunto tjetër. Filmi parë, imi, festivali parë, qëmimi parë. Kështu që u mësove që atërë, ose të mësove të fëmija, gjerë që. Pa diskutim, po piktura, pasaj, lojti një rol, se syri të tëndë, unë shikoj dhe fotografiti që ti... Besoj ka lujtë rol, është... Edhe fotot kanë me atë celularin ati... Qështje estetike, vloja me dritën, puna me dritën. Të vinë një stiktivisht ato nga puna me pikturën. Me njerë ti gjënë këndin pa konsultuar edhe shumë gjatë me dritore fotografisë. Se di. Nuk e di, mund t'isha fotograf shumë mirë. E, fotograf. Mund t'isha një fotografi mirë. E, u shpreva gabimë. Po, mund t'isha një fotografi mirë, po. T'kishe një studio. Më pëlqen, po, më pëlqen. Edhe studio më pëlqen, po edhe fotografia, më pëlqen shumë fotografia jashtë, fotografia në rrugë, pa ndryqim suportues, fotografia me dritën naturale. E, këto më pëlqen, më pëlqen momenti shumë, më pëlqen lëvizja në fotografi. Te ke fundë qa është filmi, një fotografi lëvizse. Po. Apo jo? Pa diskutim. Po pasaj kur u paraqita erdhe, do me nga këto filmat që u realizuan në Greqi, u odhën në festivalet? Po, fillova të dytin. Kush ishte që marri pjesë në festivalet parë? Filmi mi parë ka marrë pjesë në 13 festivalet, përfshi një festival shumë të mirë në Los Angeles, quhet LA Short Film Festival. Kanë ardhur që atëherë të dërgonim ato kasetat, videokasetat, e mbarë mënda, dhëtë mëdhaja, VHS. Ato datë, si që është? Gjëto, videokaset e mëdhaja. O, VHS-et. VHS-et. Pra dhe thash, VHS. Dhe, kur kam aplikuar pastaj në ERT, ku ata në 82 skenarë zhidhen 8, më të mirët, pas në seminarë që bëmë,
dhe aty kam mora shkas nga një tregim i një shkrimtari grek, Sotiris Dimitriu. Mora një tregim e bëra skenar dhe atë e kam xhiruar. Ai mori trashëgimin në festivalin e dramës dhe shumë festivale të tjera në botë. Pastaj mora një financimin tim parë nga për filmin për gjakmarrjen, Busulla quhet, film i shkurtër i xhiruar në Shkodër. Financimi im i parë që mora nga Qendra Kombëtare e Kinematografisë në Shqipëri, pra financimi im i parë nga Shqipëria. Gjithmonë me bashkëprodhime, edhe ishte Greqia që ka qenë atë. Edhe bashkëprodhime. Gjithë kjo punë, gjithë nuk të shkojnë në mendje po kthehem në Shqipëri edhe të vazhdoj. Jo asnjëherë s'e kam menduar. As në Shqipëri. Asnjëherë. Kush e pengon? Nuk e di, çuditërisht. Çfarë shih një tip, por jam kë gjendja gjendja kinematografike. Jo e kinematografisë, gjendja e pastabilizuar sociale dhe politike. Ajo të bën. Edhe arti në Shqipëri varet gjithmonë nga gjendja politike. Duke qenë produkt shtetëror, filmi, edhe teatri, financiarisht nga shteti, ti du t'jesh gjithmonë pjesë, ose pjesë e përbërse e atyre halkave shtetërore, ose pëlqyesi tyre, ose pjesë e strukturave të partive të ndryshme. Du t'jesh pjesë e sistemi, dhe unë kam preferuar t'jem jashtë. Po në qoftë se do të kishim një ofertë që se shumë aktorë, regjisorë janë kthyer në partiak, domethënë janë bërë pjesë e politikës. Unë besoj që nuk mund të bësh. Po ti kishin bërë një ofertë të nuk mund të bësh. No, nuk mund të bësh gjëra që do Gjergji. Edhe po ti shkosh institucioneve artistike që në pamje të parë nuk kanë lidhje me politikat ose nuk duhet të kenë lidhje me politika, prap në thelb edhe në janë mekanizëm politikës. Ty patjetër që ti duhet bësh një gjë për bashkin ose kur merr një financim nga bashkia, ti duhet të jesh patjetër pjesë e politikave të X drejtuesve të bashkisë. Nuk po flas vetëm e mora si thjesht si shembull apo i Ministrisë së Kulturës. Ti nuk mund të kesh të drejtën ti thuash ose të ngrihesh se ndryshe ti je i mbaruar, ti thua se kjo nuk është drejt, kjo është gabim dhe unë mendoj që kjo bëhet kështu më mirë. Nuk e ke të drejtë. Ata japin devizat e ti je një hallk e një mekanizmi ekzekutues. Kjo në mua nuk ka pëlqyer asnjëherë dhe këtë kam preferuar të jem më mirë emigrant dhe të bëj gjërat e mia të pastra. Kështu që kjo ka qenë gjë pak a shumë. Vijuan filmat e tjerë të shkurtër. Më pas përgatis filmin e tim parë të gjatë, Amnistin, i cili fiton e rimazh, fiton institucionet tjera në Shqipëri, në Greqi, edhe është filmi parë shqiptar që hynë me regjizor shqiptar, skenarist shqiptar dhe regjizor shqiptar që hynë në festivalin e madh të Berlinit, ku fitoi edhe një çmim cika e, i cili është ai film që mua më solli në përveç se më udhëtoi në gjithë botën, po më solli edhe në Amerikë. Ku isha i ftuar i Museum of Modern Art në New York, MoMA siç quhet. Kurë? Ndryshe. Dhe kam ardhur në New York, me cilat unë arrita të shoh ligjin edhe të bëj dhe letra si artist. Ja, kjo ka qenë ardhja ime. Diçka tash. Tjetër që se ditë, domethënë, në periudhën që po përgatitesh të vije për të parë këdo sillje një film që do sillje me kë film erdhën përpara këtu? Në fillim, në Amerikë. Në Amerikë. Po, me Amnistin. Po. Më merr gjend Basha. Do vi një miku jon, tha, është regjisor, është kështu, tha, dhe duam t'i krijojmë një ashtu. Po tha, kam lënë edhe një takim, tha, do desha të vinë edhe ti, më tha. Mo, pa titër, i thash. Unë do më mirë që më thej, thash, që unë të rregulloj gjërat e mia, se si kishim gjëra si sot, ë. Edhe ka, që kemi ardhur pastaj kemi parë filmin. Pavarësisht se erdhën gjërat si të erdhën. Edhe pak o gjë që ndajnë ti dhe ikje. Po, është vërtet. Po, i ka pastaj në 2 javë. Nuk patëm një lidhje kështu. Se ti ke qenë në filmin e tij. Po, që në fillesa, që aty unë njoj, kemi fotografinë. Dhe kemi qenë goxha vetë aty faktikisht. Domethënë aty ishte e para. Pastaj vijuan filma të tjerë, unë ika dhe erdha dhe i kam bërë pastaj produksionet që nga Amerika. Tash në New York. Unë mbaj mend se unë kam ikur në 2010. Domethënë 2009 ka filluar tronditja në Greqi. Është vërtet, ajo më shtyti dhe mua. Ekonomike, por të shkoj në mendje të largoheshe për në Amerikë apo
me që u dha kjo mundësi dhe i pej gjerat edhe... Jo, gjerë, unë vendosa që duhet t'i, unë duhet t'i, është një lojësi të ndihesh ujin apo zjarë... Do më dhe në periudë dhe të shkojnë në mendë. Po, në 2009, kur filloj kriza greke, 2010 kanë qenë vite të vështira që i ndihej që gjerat për vështirësoj është shumë. Dhe që të shkojnë në Evropë duhet t'ja njësje nga fillimi, në kuptimin e letrave, jepesh në sepesh. Amerika vazhdojnë dhe ta kishtë dhe e ka dhe sot të mundësi, që për artistët e ka këtë mundësi që njerëzit ekselent u e jepë letësisht dokumentat, nëse ti vërteton karierën të ndë artistike, me festivale, si, pe gjerat kur erdhe këtu, me mendje, se ta që kur erdhe do... Shiko, përveç... Ka që të shikoj gjerat. Përveç atyre dy shfaqeve të filmit kishin sold out, unë mendjen e kisha gjetë, mua më rifte tjetër kund që kanë i trurit. Tek mundësia të takoja një avokat edhe të shikoja ligjin. Edhe se si doja nisa, nuk ishte e lehtë. Ti mund të thosh do vi, sepse ato 15 ditë në New York ishin si turizëm për mua. Po, turizëm edhe. Por kur erdha pastaj në shtator të 2012-s me një valixhe edhe fillova nga Piruni, nga Pjata, nga Luga sërish, ishte një emigracion i dytë. Po nga që ne kishim kaluar siç e themu shpesh atë zborin grek, nuk më bënte shumë përshtypje kjo gjë. Për provisionin zgënjeva shumë. Çfarë mund shih një këtu ti për shembull? Po e di erdhe tash do fillon një nga aja. Po e di që unë duhet të punoja, por e di që profesioni ishte te diku, ishte diku në qytet, siç diku janë kompanitë e produksionit, por unë duhet të filloja të mësoj gjuhën, të stabilizohesh njëherë, pastaj nuk mundet më njëherë të unë nuk është se erda në New York apo në Amerikë duke patur një ftesë për një film. Unë erda si emigrant, janë dy gjëra krejt ndryshme. Edhe akoma dhe sot po përpiqem që të hyj, të bëj produksionet, që ka lidhje me amerikanët, ka lidhje me industrinë amerikane të filmit. Sesa ja dalim, sesa mundemi ose nuk mundemi, gjithmonë produksionet nuk kanë të rrequr mbrapa, gjithmonë nuk kanë bërë filma në Shqip për Shqiprinë, gjithmonë në bashkëprodhime me shtetet evropiane, të cilat më kanë bërë që të shkëputem vazhdimisht, i ki vazhdimisht, që nërëj gjatë atje, por kisha nuk isha opcion tjetër, Gjergj, ose duhet të bësha një emigrant tipik, punë, shtëpi dhe asgjë tjetër, ose duhet bëja të shkapërlyesha, të bëja këtë gjë që kam bërë deri më sot, duke patur këto filma në karierën time, që unë e bëra, edhe nuk jam penduar asnjëherë që i kam bërë. Tash me që jemi nisur për në Boston, si erdhi ky festival? Po ky festival ka ardhur si një imagjinoje, domethënë në Amerikë tash. Jo, nuk është një festival filmi. Jo, nuk është e huaj për mua. Unë në 2013-ën te Producers Club kam bërë një vit një festival me filma studentësh. Aha. Shqipërisë të Kosovës. E mbaj mend që tani mos harojmë në fund dorë të 2013-s, kështu që për mua nuk kanë qenë, e kam bërë 2 ditë filmit, kemi bërë 2 ditë të filmit shqiptar në Athin, e kemi bërë për dy vjet rresht dhe kemi organizuar edhe ditë të filmit grek në Tiranë. Kështu që un jam i mësuar me organizimin e festivalit, nuk e kam. Jo, dakord, po e kam fjalën që për herë të parë në Amerikë. Për herë të parë mua më bëri përshtypje sepse është një gjë unike, është një ide unike që bëhet në kishën e Shën Gjergjit në Boston, ky festival. Edhe kjo e bën unik më tepër, se festivale mund të ketë shumë, mund të bëhen kudo. Por kjo e bën më unik, edhe një festival me një simbolik të caktuar, të norit, cili që në ato vitin, 100 e ca vit përpara i mblodhi shqiptarët, i bëri bashkë të gjithë padallim kështu feje dhe ideologjie. Por çështjen e madhe kombëtare, kështu që të sillesh filma shqiptar në Amerikë, në Boston apo në New York është një gjë shumë e mirë. Është një shërbim modest që ti bën kulturës tënde dhe vendit tënd. Kështu e kam menduar gjithmonë. Është një shërbim kombëtar, le të them. Gjithata që punojnë në këtë mënyrë janë një farsoj shërbestar të kombit. Po, me këto që ke parë ti, me ndonë se do të... Nesë, tashi me ju jeni në përgatitje, sot do jepet ajo në ataj parë, po... Me ndonë se mund të vazhdoj, këta vazhdojnë si... Po, unë uroj shumë edhe besoj këtë vazhdoj, s'ka pëse mund të vazhdoj si traditë. Është filma të sjellë nga gjitha trevat shqiptare, filma që duket sikur do reflektojnë në spektatorët shqiptarë dhe jo vetë në Boston, po ndoshta edhe nga rrethina, nga New Yorku, do vinë njerëz. Në kanë thënë që, në kanë premtuar që do vinë njerëz që kanë një interes të caktuar, sepse ngjarjet artistike këtu thelb me sens nuk janë të shumta, Gjergji. Këtu bëhen sigurisht festivale të ndryshme nga komunitetet ndryshme shqiptarësh, me tema të ndryshme,
por një festival filmi është është vërtet unik. Ky lloj festival filmi është unik në në Boston. Festivali i parë i filmit shqiptar në Boston. Figuran da më vesh mua, ke ndonjë film kështu? Do një gjithë qatë e rrugës. Do në vesh do një gjithë ashtë i shpejta, ma vinë qikë më vonë. Je duke shkrojtur, a që po bërë? Jam duke, gjithmonë jam duke krijuar, gjithmonë jam duke bërë skripte skenare. Gjithmonë ka ide. Herë e ndërpresë edhe pikturoje, herë vazhdoj shkruaj, ullëm. Êshtë pak punë e vështirë kjo puna. Shumë do injirim do kemi. Edhe po shpresoj. Me flutura si person si janë flutura aty. Po vazhdon pjesën e dytë më duket. Po kam moshat e thyra. Kam xhirua këto moshat e thyra pra prindërit e këtyre zonjave që kanë gjantë tek dokumentare fluturat edhe shpresoj që ndoshta këtë ka akoma vazhdon. Të gusht të më ke mundësi që ta montoj. Sepse po janë edhe 18 personazhe. Si xhirime kanë mbaruar? Si xhirime kanë mbaruar? A tashi janë po është janë përpara studio, përpara montazhi. Pasa me kësme të tjere. Zhovi. Le të shojmë. Po, shpresojmë, sepse gjërat janë timi mirë me shëndet njerë, sepse kjo punë gjërgjit të do mirë edhe fizikisht. E vanë mirë dhjetë. Se nuk i bëndo të gjërat nga studio, ja. Ti duhet dalësht, të gjërosh, të marrësh kamera, të rezistosh, të jesh në dilë, në borë, në shi, në ultime. Kështu që është pak... Jo fort e letë, jo punë e revizorit. Kur të kesh në një këshu, më marrës këshu më figurant si aji në rrugica që kërkojnë djetë, si kishtë aji. Ne bi sureli. Ne bi. E ka rrën kërësore. Ka rrën kërësore. Po. Ka rrën kërësore. Si që i kom filmat e vite? Po, ka një nostalgjia. Me atë teknologjinë. Shiko, ka një nostalgjia, ato janë pjesë e historisë. Në, për qenë mënyra e interpretu që ishin të pashkolluar. Ato janë pjesë e historisë së kinemas shqiptare, pa dyshim, që kanë fillimet e veta, kjo është pjesë e historisë, edhe pa dyshim që duhet të mbetet dhe duhet të ruhet. Që është e propagandës pastaj, është edhe kjo pjesë e studimeve mbi atë lloj kinematografie. Por mund të them për shembull që filmat historik, jo filmat ku përfshiheshin personazhet dhe situata politike pas 1941-shit, pas krijimit të Partisë Komuniste etj. Më vonë, por filma që trajtonin tema historike, edhe tema patriotike janë besoj që janë shumë të mirë. Udha e Shkronjave për shkak. Një film shumë i mirë. Dakor. General Gramafoni. Është një film shumë i mirë. Po para ca kohëve, nuk e di tash nëse diskutohet akoma që thonë të hiqen filmat shqiptar. Sa aty ka dhe propagandë, ça do të mësojmë ne fëmijë? Jo, propagandë. Por unë nuk e shikoj. Propagandë natyrisht ka. Ka propagandë. Padyshim, sepse ajo ishte armë në edukimin komunist të masave. Po themi gjë. Unë mendoj që duhet bërë një studim mbi kinematografinë shqiptare dhe duhen sqaruar disa gjëra që dhe breza ta dinë në çfarë kushtesh u bën këto filma. Shiko, unë nuk jam i fushë, çfarë kushtesh politike, ëh? Pastaj puna e regjisorëve, aktorëve, armatës së madhe të kinostudios që punonin, sigurisht që është për të admiruar. Që i bënin real, ëh? I futshin të borës edhe ujë, të lartisht edhe minus. Po, është e vërtet, ka shumë miso, po, janë gjiruar, vapa është gjiruar vapë, borë është gjiruar borë, shi është gjiruar shi. Sa i ka veshu dhe gunën atje me 20 temperaturën të... Unë duat të them këtë ti, bujar, unë e di se ka shumë njërës të lënduar edhe nuk duan të digjojnë komunista, po kush si ishin gjerat në atë kohë. Ne e di që i përket, këta filmi përkisnin edhe ishin të detyruar që po s'kishe pak parti, filmi... Po, është e vërtet. Baro. është e vërtet. Nuk mund të rezistohet si regjisor në atë periud. Asë skenarist, nuk mund të ishe, a duhet të bëj një profesion tjetër, nëse ti nuk bëje formatin që kërkoj. Kjo kishte marrë fund. Unë them të... Nuk ishe liri të bëje atë që doje ti. Ne bënim një koncert. Duhet vinte këshilli artistik një ditë para, që quheshin provat gjenerale, si që do të bilë një tim të nesërmen, që do ishe koncert, do të bëj një për atë komision 5 veta, 3. Mund të ishe dhe njësë. Endi, vinë dhe nga komitet partis, endi, të gjithë. Këshilli artistik. Po, e jepin viston ata? Dilë njësë. Si jepin viston ata, së lëviste që i kota që i qare është i bujarë. Cili isha i fëmi që do të shikoj filmi shqiptarë sot? Me aqim të si, se ti dhja tregon,
Unë baj mend për shembull në kohën time kur kam qenë fëmijë, tregonin disa humore dhe thoshte, o gjyshi, thoshte, po mirë, ju si e shihni televizorit, thoshte, ku e vini ju, se thoshte, ai kemi, ne kemi jetuar në shtëpi, në një shtëpi që çati ne kishim cajuar me kafsh. Po mirë, ku e vini juve antenën? Po. Do më dhe ishim ca pyte të fëmive që kalon të thjesht me... Nuk ishim kujtua, nuk ishim qumës, kur ti ashtë qumës, nuk ishim qumës, thonë, po biskotat ku i ngjyrin. Do më thënë, ka, sigurisht që ka. Edhe sot a i, fëmija i, për shemë, si do t'a kuptoj se qarë censure ka pasu, qarë ngërëci, qarë ka pasu, nuk ka pasu. Për këta unë them që meriton një studim, bravo, kemë profesorë shqiptare dhe shpjegim në njerëzit dhe në brezat e rinj. Pra, dy etiketa në fillim të çdo filmi, që lexohen për 1 minutë, s'ta merr parasysh asnjë. Unë nuk e di, po kjo do bërë se nuk mund të lihen dakord, po, sepse në këto kushte janë bërë. Vajza ime nuk e kupton atë fjalë. Bravo. Edhe ti pse do ta vesh atë etiketë? Që ti sqarosh. Nuk do ta di ta kuptoj. Që fare. Që ti sqarosh. Kjo është bërë, po. Kjo është bërë në kushte të caktuara. Mund të shpjegojnë dy tre gjëra. Kjo është një lezant, si thon, një etiketë në cilën të paktën në cilën sqarohet kjo gjë. Të paktën shoqëria me këtë është pozicionuar. Për një kinematografi e cila është bërë në kushte të caktuara. Kaq. Siç është bërë gjithë arti, jo vetëm. Po. Atë kur vihesh. Por piktorët, më fal, piktorët e kanë patur mundësinë që të bënin një portret, për shembull, disa portrete, të cilët nuk gjykoheshin. Më nuk vinte këshilli artistik të gjykonte. Apo të bënin një peizazh. Kinematografia nuk ka patur. Kinematografia duke qenë një vepër e plot artistike, me përgjegjësi shumë të madhe politike, ka qenë e jashtëzakonshme të merresh me tash çështja është kjo. Me e di çdo më thon të bëj film, jo më kot, as i portret apo peizazh nuk shohën në komitetin qendror. Por një film, çdo film i prodhuar nga Kino Studio Shqipëria Re, shikoi ose nga Enver Hoxha ose nga Ramizalia, që jepej vistoja. E merr me mend kupola e shtetit. Merë më se si dritë është i regjizorët kur filmi shkonte atje. Pse mos dhejtë më regjizorët? Ku diskutoj, dhe gjithë të drejtori kinu studio. Edhe aktori që ishte i detyruar të bënte punën, po. A i ndëshkojshë. Që do thot që... Që a je dinte që s'duhet të kthejnë të fjallën e regjizori ose direktori, drejtori ose ku di unë se qëfare. Ata prap do t'i thoshin ti pse i pranove të luaj. Edhe kështu. Prap do ndëshkojshë. Edhe kështu ka ndonë. Nuk e kuptove ti çfarë shihin ata? Se kush e ka se ishte kjo? Nuk ishte mjaft kundërshtoj, po do po s'mund ta kundërshtoj sepse është si në luftë që ta kundërshtoj. Jo vetëm ta kundërshtoj gjëri, po të vihet ta njoftoje partin se çfarë skenari po bëhet. Kjo ka qenë shumë e vështirë kjo pjesë. Kjo pjesë dhe kjo gjë ka qenë shumë e vështirë, sidomos për kineman, për filmin. Për shembull, një gjë shumë interesante tjetër, për sa i përket këtyre le të themi kinoregjizorëve, atko janë dokumentarët. Dokumentarët janë jo të rëndësishëm për propagandën. Për mua të rëndësishëm janë për lokacionet, për kostumet, për figurën e njerëzve se si ishin. Domethënë, nëse ti bën një film sot për që i referohet viteve 65, 66, 70, ti do shohësh dokumentar të asaj mënyrës se si qeteshin, mënyrës se si vishëshin, për këtë janë shumë të rëndësishëm. Prandaj un jam shumë më i përmbajtur në këto etiketa. Zhdukini dhe hiqni dhe etj. Jo, sepse sekret. Po ti ke për detyrë të sqarosh. Ti ke për detyrë të sqarosh më përpara se çka kushte kanë punuar këta njerëz. Çfarë sekreti është blu? Po ja, kjo këtë janë ato, domethënë mënyrat, format, ku gjen regjizori, ku romon, ku çan thjesht të përshtatur një film, për shemb si shtevi viteve 60 apo 70. Është mëse për të qenë koherent me periudhën, me kohën. Me kohën. Ti s'mund të bësh, siç ta thash që në fillim që kam atë fotografi nga konkursi sa dobët kemi qenë. Ti kur shikon gjithë fotografitë deri sot njerëzve të asaj periudhe, nuk ka patur obez, nuk ka patur njerëz të shëndosh. Në 73, 75 vjen një daje nga Greqia i mamas. Edhe si që menim për darkë, se cili dhe njerës sot këtu, o në sërë atje. E kur vem në një vend atje, dhe unë isha i vogël, dhe thotë, ore, thotë,
Po s'kur ishim në kjo shtëpia këtu dije, thëmë. Po i tha, jo tha s'ishim sa është e filanit, kjo është e filanit. Po i tha, jo tha, dy koltuk se që një bufej, një bufej, një takë duke atje, ishim të njëjtë, ishim të njëjtë, të njëta perde këtu, e njëta mërë lyëri e muresh, po ishte një standartizimi, në tjita këtu, model komun, model socialist, tjita. Dhe kjo, jo vetëm në ato vite ka patur një lloj lëshmërie gjithë në gjatë jetën. Pastaj u shtrëngua më vonë dhe u bën të gjitha standard. Ngjasonin si pika uji. Ndrojmë që kundi se edhe jemi bërë me djerës edhe të marrë me kafe të ndrojmë edhe bluzët. E po, marrë me dhe një kafe, po. Marrë me dhe një kafe. E, s'kemi edhe pak rrugë, kemi darin. Tjeti, jeshe. Ta që ishë puna të enda, aty sa të veshë që zbresësh. Po, qik me përgatit? Po, janë verë përgatit. Po, besoj po, besoj po. Po, gjithmonë duhet në indim, duhet në gjohë. Për të qenë sa më mirë, se sot është edhe ceremonie e hapi. Të veshim kostume, të kemi marrë brama. Po, pra. Do në drejbë lëkurë. Do në drejbë lëkurë. Shikon këta, po? Këta të kanë vëzhguar që në mëngjes që unë të ka marrë në makinë dhe ti gjithë kohën e udhëtimit ke qenë në intervistë. Vërtet, mos. Kam rrëfshet, mos kam të ngjell, mos kam shar njerëj. Aty ishin instalu ti e di që janë kamerat e makinës siç i mbajmë ne këtu në Amerikë që për raste që mbajmë ti nuk kam folur keq, nuk kam folur rënd, nuk kam thënë ndonjë gjë. Biseda jonë e zakonshme, po që folëm edhe jetën tënde, pyetëm me shumë gjëra, morëm me kafen, qëndruam aty, vazhduam, ishe në monitorim të gjithë asaj që fol edhe deri në Boston. Mirë që na snashave. Jo, nuk e shaham. Duam son se të thosh. Aty folëm.